Skuadra vlasnis ditën e djelë në Maltëzi, ku lësh duke zhvilluar fazën përgatitore, ka realizuar një testim brënda grupit, në fakt ishte mënduar një takim misor me një për ekipet të Maltëzi, por që nuk është paracitur. Kështu trenjeri Baldo Ranieri është detëruar të testoj lotarët e ti një të takim brënda familjes, përsa e përket situatës nuk asë një ndryshim më po levizi në kampin Shkodran. Kjo për arsyën se vlasnia nuk ka afruar as një futbolist për provë gjatë kësaj mërkatoje dhe mbetet sërrisht në pëjtet e disa afrimeve nga Uruguay. Ndonë se në media sportive, por edhe nga bërime pra ndajtuasve të skuadrës, flitet për ardhe e tre futbolistëve cilësor, dhe e tani nuk ka asë konkrete. Dajtuasve skuadrë të skuadrës Shkodran vjojnë të keni bashkëpunim me Alessandro Grigaleton, i cili ka ardhe në shkodrën e kone kompanis Gea Sport, por që tashme është një miki i tranjerit Baldo Ranieri dhe vion të rua e kështu bashkunimet. Vaznia ka patur disa kontakte në përmet Grigoletos për të bërë disa afrime, burime këto që Grigoleto i ka me menagjerë të tjerë. Kështu menagjerë që kanë cjallë në shkodër sulmuesin Sebastian Soza, kanë premtuar se do të cjallë në lëtartë të tjerë cilësor po nga Uruguay. Ga në e tjetër, skuadra është drejt përfundimit fundimit të fazës përgatitore dhe nuk ka shumë dit në dispozicion për të konkluduar ekipin për vazhdimësi në sezonit. Skuadra drejt tani ka bërë një afrim e bërdulla, dhe ajo është Florin Bardulla, ndërkohë që drejt largimit përveç shkryrjes është edhe sulmuesi Soza që vjen të pretendojë për rritje rroge. Vllaznia, drejt tani nuk ka patur një afrim cilësor, ndaj duhet pritur se çfarë do të bëhet në ditët në vazhdim.